Kombet muslimane kanë një armik të përbashkët dhe duhet të krijojnë një brez mbrojtjeje nga Afganistani në Jemen e nga Irani në Gaza e Liban. Drejtimin e parë në gati 5 vjet të faljes së të premtes, lideri suprem i Iranit, Ayatollahu Ali Khamenei, e ktheu në një mesazh për situatën e tensionuar në lindjen e mesme. Nëse do të jetë e nevojshme, në të ardhmen do ta godasim sërish Izraelin, u shpreh Ayatollahu në fjalimin e tij, të mbajtur në kujtim të liderit të vrarë të Hezbollahut, Hasan Nasrallah, ndërsa u shfaq në xhami me një pushkë të mbështetur në tokë. Duke folur edhe në farsi, edhe në gjuhën arabe gjatë lutjeve të së premtes në Teheran, Khamenei tha se Irani dhe bashkëpunëtorët rajonal që mbështet nuk do të zmbrapsen karshi Izraelit, ndërsa frika për një konflikt të gjerë rajonal në lindjen e mesme është rritur pas sulmeve të shumta ajrore dhe ofensivës toksore të Izraelit në Liban. Veprimi brillant i forcave tona të armatosura disa net më parë ishte plotësisht i ligjshëm dhe legjitim. Aksi rezistencës nuk do të rritjet. Sulmi me raketa ishte ndëshkimi më minimal për krimet e Izraelit. Mira vet ishin mbledhur përpara xhamisë në qendër të Teheranit për lutjen e tij, që erdhi 3 ditë pasi Irani ndërmori sulmin me 200 raketa balistike ndaj shtetit hebre dhe 3 ditë përpara për vjetorit të parë të sulmit të Hamasit në Izrael, që nxiti dhe konfliktin aktual në rajon. IFD-ja njoftoi sa kaq se ka sulmuar një tunel nëntokësor që kalon mes Libanit dhe Sirisë, me pretendimin se ai përdorej nga Hezbollahu për të transferuar dhe ruajtur armatime.